Bombat me përgjime të LSDM i ka si municion të vetëm për të fituar betejën politike me qeverinë e Nikola Gruevskit, ndërsa nervozët e pakontrolluara nga mos implementimi i marrëveshjes së Prizhinës e shtyn atë që t'i ndryshoj qëndrimet për vazhdimin ose mos vazhdimin e publikimit të tyre. Kështu e vlerësojnë ekspertët politik ping-pongun e LSDM-s me bombat, të cilat në shqyrtim duhet t'i jepen prokurore speciale Katica Janeva. Gazetari Shpëtim Nuredini tha se Zoran Zaev manipulon me këto dëshmi në momente kur vihet në dyshim zbatimi i marrëveshjes. Por ndryshimi në qëndrim, nëse do të publikoj ose jo, besoj se tani ka një dalim shkaku i rekomandimi që bëjnë ambasadorët që të mos publikohen të ashtu quajtura bomba. Në momentet kritike, opozita paralajmëron vazhdimin e publikimit të bombave. Fakti që tani u tërhoqën dhe thanë që nuk kanë një plan B dhe nuk do të publikojnë bomba, lëtë kuptohet se palët vazhdojnë bisedimet dhe ka gjasa që të arrihen ndonjë kompromis për çështjet që kanë mbetur të hapura. Profesori universitar Nan Ruzhin mendon që brenda opozitës ka një nervoz dhe reagimi i këtill shpeshherë reflekton që opozita të ndryshojë mendimin e saj, duke pasur parasysh që arma e vetme e tyre janë përgjimet. Mendoj që disa grupet LSDM-s pa menduar fare, por edhe nga emocionet, shkaku që Gruevski nuk e mbajti fjalën e dhënë. Këtë paralajmërim të bombave në shumicën e rasteve e përdorin për të tremur Gruevskin, edhe pse kjo gjë nuk është në rregull, shkaku se çështja e bombave duhet të dorëzohet në prokurori. LSDM duhet ta kuptojë se patjetër duhet të bashkëpunojë me ndërkombëtarët dhe të jepet fund kësaj situate. Edhe pse në paraqitjet e fundit të funksionarëve të LSDM-s, gazetarët kanë kërkuar qëndrimin lidhur me publikimin e bombave nga opozita, janë përgjigjur se prioritete kanë implementimin e marrëveshjes së Prizhinës.